Me që të sen vishë po du me thonë që në qitë rast ju vetë mundi me po so një kong hit mundet mi bu, so vju sa mundet mi bu të në në Kosovë, në Shqiptari faktikisht, kejtë Shqiptarin. Se për shumë qika e me ka dhejës pa mos, dhe thonë konga ka dojtë që so që 10 dit ka dojtë konga, op, edhe i ka bu 350.000 klikime, edhe ka dhejës pa mos, se ju vetë jeni të e po, vetë me thonë senet shihën, edhe ka po shumë sukses. Ose që apo di pe marrën e tash një kong tonën matë vjetër, jo shumë vjetër, po po thëmë 2 vjetë vjetër, që është Shota, qash projekt gjigant dhe qash kong nga u konë hit, sa që klipi i kokë as 4 milion e gjysë. Ndërkohë që Shota është një kong që këmë e metë për jetë, edhe paramenën që atë kong bash mas shumë t'i kena investu në reklamë, sa u sponsorizu qdo 28 në të orë, qdo 17 shkurt. Dhe me thonë dhe konga i ka prap 4 milion e gjyë. Nuk ko këtu poenta me full për Shotën, as për qika jeme, as kur gjo, po poenta ku doshta me dollë është që të na kanktarët i bojnë ka gjys milioni e ka 1 milion dit. E që aja është pak si bullshit këtu të na, dhe në duni me kuptu që këtu me vishë rrëndë. Në jena shumë populli vogë i Shaolina, edhe nuk mundet këtu kërkush me bojnë 20, 40, 50 milion e dhe 100 milion e sa shkojnë, se Budalakina s'ko brina, a kupton, s'ko fund. Pse Shaolina, a me në një që na nuk mujna mi shtu views ata, mujna mi bujnë qdo audio nga 100 milion, se le klipet, edhe ma shumë t'i bujna. Pse a me në që na kem budala, po jo, ati që është realiteti. Na i lojna që ashtu me ecë, qysh ecë, nëse dhe zdhe. Du me thonë, na i lojnë views a që ashtu qysh janë, qysh ecën, ecën. Nuk kena nevoj, nuk kena të kompleksu me kap mishtu me buka 100 milion mushtu me kërkën se në nuk maho me numra, na maho me kong, puna full, për që ta mesin edhe kong legendare, qika jeme. Ndërsa për juve Shaolina që ju dojnë pa masat je, kena me vazhdu me ju pru, trap, muzik, brutal, vish për juve atje. Edhe një sen me sharu shpejt të qke puna trepit se plet nga kam bu pëse s'po bo një hip hop, bla bla.